Një lajm i rënd për shqiptarët u përhap në mbar botën pak ditë më parë. Shqipëria bashkë me shtetet afrikane, Sierra Leone dhe Laosin, kryesuan listën globale të vendeve më të korruptuara në botë. Sipas Bankës Botërore, që i referohet studimeve të 3 viteve të fundit, nga viti 2016 deri në vitin 2019, në vende të ndryshme shihet se Shqipëria kryeson listën globale të vendeve të korruptuara. Shqipëria renditet e treta pas Sierra Leones dhe Laosit për korrupsionin. Në këtë renditje, Shqipëria ishte në mesin e vendeve afrikane, shumica e të cilave ishte në një pozicion mjaft më të mirë. Madje edhe Bolivia dhe Kolumbia, që janë vende ku dominojnë kartelet e drogës dhe krimet, janë më mirë se Shqipëria. Në këtë situatë skandaloze e të pandodhur kurrë më parë, gjatë shumë bisedave të përditshme që kanë bërë me miq e qytetar, ngrihet dyshimi se Edi Rama sajon skenar artificial për të shmangur vëmendjen nga drama dhe inkriminimi që i ka bërë shtetit dhe shoqërisë. Në këtë tym propagande që ju hedh shqiptarve, duket se bën pjesë edhe teatri, ku vetë bërtet se ai është i përzgjedhuri i mbështetur nga SBA dhe BE. Në këtë tallavak Karagjozlliku, ai e hodhi edhe sulmin sharlatanesk ndaj kryetarit të opozitës për gjoja lidhje me lobistët pro-rus. Imagjinoni tani, organizatori dhe udhëheqësi i protestave kundër andarësimit të Shqipërisë në NATO akuzon një prej promotorëve dhe aktorëve të dorës së parë në bashkëngjitjen e vendit në boshtin transatlantik si pro-rus. Jo pa qëllim këtyre akuzave qesharake, i bashkalidhet autologeria e përsëritur e tij si ai që nga mbështetja e SBA dhe BE në Shqipëri. Në fakt, teoria se Edi Rama mbështetet nga SBA dhe BE synon pikërisht të minoj besimin dhe orientimin perëndimor të shqiptarëve. Autori i minimit të demokracisë, kriminalizimit të shtetit, korrupsionit skandaloz, tentohet të pompohet si imazhi modelit që kërkon SBA dhe BE në Shqipëri. Pyetja është fare e thjeshtë. Kush është interesuar të mbajë një vend antar të NATO-s dhe kandidat për Bashkimin Evropian në destabilitet permanent, një vend me institucione të dobta e lehtësisht të kompromentueshme, një vend me një shoqëri të varfër që blihet e shitet lehtë nga çdo kush. Padyshim që ky investim nuk mund të jetë i perëndimit, por i kundërshtarëve të tyre, i Rusisë. Për më tepër, imazhin e një personazhi të tillë që personifikon korrupsionin, inkriminimin e shtetit, hedhjen e errët të institucioneve, e ata shohin me modelin që gjoja e mbështet, e ledhaton e madje dhe dashuron BE dhe SBA. Kusht tjetër veç platformës ruse e synon këtë diskreditim të perëndimit në sytë e shqiptarëve. Ndaj tymnaje që Edi Rama sponsorizon vetë për veten e tij, se ai është ylli i SBA dhe BE, është vetëse një shërbim i plot ndaj interesave dhe platformës së Rusisë për të diskredituar perëndimin tek shoqëria shqiptare. Jo pa qëllim, kasneci i platformës për diskreditimin e perëndimit tek shqiptarët keq përdor angazhimin e SBA dhe BE në reformën në drejtësi. Partnerët strategjik kërkuan reformë në sistemin e drejtësisë. Edi Rama e manipuloi kërkesën e tyre për ta zgjësuar totalisht gjykatën kushtetuese dhe gjykatën e lartë me qëllim mafios për të qeverisur pa kontrollin e pushtetit gjyqësor. Partnerët kërkuan largimin e gjyqtarëve dhe prokurorëve të korruptuar. Pushteti manipuloi synimin e tyre duke goditur gjyqtarët që kishin dënuar kriminalët e lidhur me pushtetin dhe qeveritarët e tij të inkriminuar, si dhe promovoi e udha forcë brenda sistemit militantëve të tij të korruptuar që ishin investuar në lirimin nga burgje të vrasësve serial dhe kapove të krimit organizuar që përdoreshin në procese elektorale nga pushteti. Partnerët kërkuan ngritjen sa më parë të gjykatës kushtetuese. Edi Rama manipuloi kërkesën e tyre duke dhunuar për të qindën herë kushtetutën e vendit, duke emëruar jo vetëm militantët e tij ekstremist, por duke rrëmbyer ditën për diell kompetencat e gjithë kujt që i teket. Dua të kujtoj sot, pas më pak se 2 dekada, që nga viti 1998, se kushtetuta u hartua dhe miratua, po nga këta që sot dekapituan të gjithë pjesën e drejtësisë të kësaj kushtetute, e po ndërtojnë një variant të ri për mbrojtje nga krime dhe korrupsioni i tyre. Askush nuk ka harruar atë që po këta, që po e shqyen kushtetutën dhe shtetin sot, bën në 1998 me kushtetutën dhe drejtësinë. Azgjësuan totalisht atë piramidë që ishte dhe ngritën instrumente tërësisht të reja të komanduara dhe kontrolluara nga militantët e tyre, thellësisht të korruptuar dhe me mendësinë diktatoriale të 45 viteve që kishin shkuar. Gjithkush kujton se si i ndërprerën mandatin kryetarit të gjykatës kushtetuese, në atë kohë dhe nxorën me polici nga zyra duke zvendësuar me një deputet të tyre. Gjithkush kujton se si emëruan me vota politike në krye të gjykatës së lartë ministrin e tyre të drejtësisë e më pas një radhë të tjerë militantësh të tyre partiak. Askush nuk ka harruar se si këta që bërtasin përsëri sot për reformën krijuan KLD-n dhe vunë në krye të saj zvendës ministrin e tyre. Të gjitha këto e të tjera vetë i bën, se i deshën i bën. Për veten e tyre i bën në 1998. Pas më pak se 2 dekadash, na u kthyen dhe thanë se po ata do të bëjnë një drejtësi të re. Nisën të krijonin përsëri instrumente të reja, po për veten e tyre, po me të njëjtën njerëz e modele, po në shërbim të garancisë për mos ndëshkimin e krimeve dhe korrupsionit të tyre. Padyshim,
që shërimi i sistemit të drejtësisë vijon të mbetet sfidë e madhe për shtetin ton. Duket se do të mbetet për një kohë të gjatë kështu, por ai as nuk shërohet dot e as shërimi i tij nuk nis dot pa zgjersuar krimin në politikë, pa pastruar politikën nga krimi, pa errëzuar politikën e lidhur me krimin, pa larguar krimin nga qeverisja. Drejtësia nuk shërohet dot, as funksionon dot pa larguar nga trupi i shtetit grabitçarët e korrupsionit masiv, të cilët i gënjen mendja se do të shihin përsëri siç kanë bërë mbi këtë popull për 75 vjet me radhë. SBA dhe BE mbështesin përparimin e shqiptarve dhe jo këtë model 75 vjeçar të punisëve shqiptar. BE dhe SBA mbështesin ngritjen e një shteti me institucione të forta dhe profesionist, jo të mbushura e komanduara nga trafikantë, vrasës për dhunuesit të korruptuar. SBA dhe BE mbështesin një ekonomi të lirë, konkurruese që zhvillon, jo koncensione, tendera e qeverisë të korruptuar, të vendit të tretë më të korruptuar në botë, bashkë me Sierra Leone dhe Laosin. SBA dhe BE kërkojnë drejtësi të pavarur me profesionist, pa korrupsion dhe jo guack të errët për hajdutët qeveritar. Kërkojnë prokuror e gjyqtar antikrim dhe jo avokat për qirak të bandave të partisë. Pikërisht për këtë nuk janë asnjë dekik e për asgjë me Edi Ramën. E vërteta është se ka një platformë që modelin e Edi Ramës kërkon ta njësoj dhe identifikojë me SBA dhe BE. Shqiptarët duhet të jenë vigjilent në këto kohra të vështira të minimit të perspektivës së tyre. Është e qartë, platforma ruse e njësimit të identikitit të Edi Ramës me BE dhe SBA. Jo se Rusia e ka hallin për të ndihmuar Edi Ramën, jo as pak. Qëllimi i asaj platforme është të dëmtojë e diskreditojë imazhin e Bashkimit Evropian dhe SBA tek shqiptarët. Edi Rama është thjesht instrumenti i tyre në këtë rast. Detyra e tij është e thjeshtë: të bërtasë çdo ditë, çdo orë, çdo minutë para fytyrës së shqiptarëve. Unë jam SBA, me mua është BE. Jo, ai nuk është, ata nuk janë me të. Ai thjesht do mbetet së shpejti një vegël pa vlerë e platformës ruse antiperëndim në Shqipëri.